Do të ndalemi tani të kombëtarja e Shqipërisë, e cila vijon përgatitjet për dy sfidat e shtatorit parat në Ligën e Kombeve. Sivinjo ka shtuar ndjeshëm ritmin e përgatitjeve për skuadrën kuqezie, e cila kërkon maksimumin dhe të niset në mënyrën më të mirë pas finaleve të Euro 2024, ditën e njëjtë, pas ditën e së njëjtës. Kuqezin do të nisen drejt Pragës, ku më 7 shtator do të luajnë kundër Ukrainës, sfidën e parë në Ligën e Kombeve, ndërsa 3 ditë më pas, pra në datën 10 shtator, do të zbresin në Air Albania për sfidën e dytë, atë kundër Gjeorgjisë. Me rrisitë shumta, por edhe i detyruar nga mungesa, trajneri Silvinho do të përzihej kartat sa i përket formacionit mundshëm që pritet të zbresë në fush për sfidën kundër Ukrainës. Strakosha në port, ndërsa dëmtimi i gjimshitit ka detyruar Silvinho të zgjedhë mes Kumbullës dhe Mia. Gjithsesi, mbrojtësi që transferua në merkatun e verës e spanjol duket i favorizuar për një vend në formacion në qendër të mbrojtjes bashkë me Ismailin. Në krater e parti defensiv, si gjithmonë pritet luajnë Mitaj dhe Hysaj. Në treshen e mesit fushës, ashtu si në ndeshjet e fundit të Euro 2024, priten që Laçi dhe Ramadanit formojnë digën për para mbrojtjes, Aslanit i besohet regjia, ndërsa Bajrami në kraun e majt, Asanin dhe në djathin do të mbështesin Reimanaj në majën e sulmit.